Censi i popullsisë dhe banesave 2023, i cili ka nisur sot më datë 18 shtator të këtij viti, pra, është censi i 12 në radhë që nga vitin 1923. Pra, në harkun kohor të 100 viteve në Republikën e Shqipërisë janë zhvilluar 12 censa të popullsisë të banesave. Sigurisht, nga njëri cens në tjetër dhe me avancimin e teknologjisë, këto cense kanë patur karakteristika të ndryshme dhe kanë qenë të ndryshëm nga njëri tjetri. Por çfarë do të ketë karakteristike ky cens i zhvilluar në këtë vit? Pra censi i cili ka nisur punime ditën e sotme. Por çfarë do të pyetet? Atëherë, një mori pyetjesh do të ketë në censin e këtij viti, të cilët fillojnë nga karakteristikat më të ndryshme. Shohim që do të pyetet për ndërtesën. Pra sa ndërtesa do të ketë në Republikën e Shqipërisë? Do të flitet për banesën. Pra sa janë të banuara, sa banesa ka në këto ndërtesa, sa apartamente, sa kate, për llojin e pronësisë. Pra janë të marra me qira, janë në pronësi të pronarve, e të tjerë, pra mbi llojin e banesave. Ndërkohë, në këtë pyetësor, cili do zhvillohet sot, shohim që do të flitet edhe për njësitë ekonomike familjare. Pra, shqiptarët do të pyeten se sa mesatarisht është përbërja e familjes së tyre, cilat janë kushtet social-ekonomike, sa persona ka mesatarisht. Gjithashtu, do të flitet për individin, karakteristikat kryesore të individit, pra ato që lidhen me moshën, ato që lidhen me arsimimin, gjithashtu dhe ato që lidhen me gjinin e të tilla informacione, pra që ka të bëjnë me karakteristikat individuale. Gjithashtu do flitet për ekonominë bujqësore, pra sa toka kanë pronësitë këtyre individve, cilat janë kulturat kryesore që ata kultivojnë dhe të tilla pyetje pra në lidhje me ekonominë bujqësore. Gjithashtu, ajo që është rëndësishme është dhe lëvizjet migratore, pra vizitorët dhe të larguarit. Sa vizitorë kanë ardhur në banesa specifike dhe sa janë larguar nga qytetet të ndryshme, pra lëvizjet migratore të vendit. Për të kaluar te grafiku i dytë, çfarë do të na ofrojnë të dhënat e këtij censi të këtij viti pra? Atëherë, të dhënat do të jenë kryesisht mbi popullsinë rezidente, karakteristika demografike, sociale dhe ekonomike në nivel më të detajuar gjeografik. Pra, do të pyetet dhe do mblidhen dhëna mbi popullsinë që jeton aktualisht, pra është rezidente dhe jeton aktualisht në territorin e Republikës së Shqipërisë. Gjithashtu, ky cens do të ofrojë të dhënat e nevojshme për të vlerësuar dinamikat e popullsisë si dhe ndryshimet demografike të popullsisë. Kujt i referohemi dinamikat e popullsisë? Pra ato që ceka më herët, lëvizjet demografike. Gjithashtu, do të ofrojmë të dhëna për karakteristikat e ndërtesave dhe banesave dhe të dhëna bazë për sektor të ndryshëm në vend, siç janë strehimi, popullsia, arsimi, shëndetësia dhe punësimi, pra të dhëna të cilat lidhen me profilin social ekonomik. Gjithashtu, do të shohim atë që është më e rëndësishme. Për të kaluar te grafiku i tretë, si do të jetë lançimi i këtyre pyetjeve. Atëherë, kur do të publikohen të dhënat? Nga i gjithë punimi, mbledhja dhe dalja në rezultate, shohim se do të fillojë lançimi i rezultateve në qershor të vitit të ardhshëm, pra në qershor të vitit 2024, do të shohim që do kemi lançimin e rezultateve përfundimtare të censit në nivel kombëtar. Ndërkohë, në tetor të vitit 2024, do të kemi lançimin e rezultateve përfundimtare të censit në nivel qarku pra bashkie. Për të ardhur në dhjetor të vitit 2024, do kemi të dhënat e censit dhe metadata të cilat do i dërgohen Agjencisë Europiane të Statistikave, pra Eurostatit. Po për çfarë bëhet kjo? Kjo patjetër që bëhet për të analizuar dhe për të patur një bazë krahasimore të Shqipërisë me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, për të ardhur në qershor të vitit 2024 deri në 31 dhjetor të vitit 2025, do të kemi analiza tematike mbi tematika të ndryshme, pra që do të bëhen nëpërmjet publikimeve të Instatit. Gjithashtu në dhjetor të 2025-s do kemi mikrodata në dispozicion për përdoruesit e jashtëm, pra për punime shkencore.